punve publike, transportit, energjis dhe gjithë gjërave që duan reguluar. Quhet Ministria e Infrastrukturës dhe Energjis, por që të dy këto emra mbajnë kanë disa dek pa fund. Sektor, kështu që është një ministri multisektoriale dhe që çdo qytetar i Republikës Shqipërisë e ka një po një copë aty. Tani unë me ty punoj edhe kontaktoj thujse për ditë. Edhe unë e di që ti ke se e kuzhinjera që ke një 300 tigan që po gatuan njëkohësisht në disa drejtime, aeroporte, porte, energjia, infrastruktura, uji, çudira. Por nëse do veçoje tre projekte që do lënë gjurmë edhe që do mbahen mend dhe pas 100 vitesh, cilat do ishin? Aeroporti i Vlorës. 1. Tuneli Llogaras. 2. Dhe po më vjen keq se do të zgjedh të treja nga infrastruktura, po do më japësh 4. Okej, 4. Mirë, bëjmë 5, duhet të jetë numër 8. Okej. Si shosh Artur. Atëre. Aeroporti i Vlorës padyshim, tuneli Llogaras, korridori blu, pra nga Murishani në Kakavi. Okej. Dhe diversifikimi i energjisë që pasqyrohet në parqet fotovoltaike, më të mëdhat që ne kemi ndërtuar. Kemi nisur ndërtimin dhe shpresojmë t'i dorëzojmë sa më shpejt, pra që është ai i Karavastas dhe i spitalës që sapo mbaroi gara dhe investimi është investimi huaj dhe çfarë shteti do duhet i përgjigjet, është një çmim rekord në të dyja rastet. Dhe padyshim Skavica. Kështu që Skavica. Patjetër. Domethënë këto janë 5 punët të cilat do të kthehen në histori dhe do të shënojnë qeverinë Rama si shkruajtja e një faqe të artë në infrastrukturë dhe në energji padyshim. Më kapë komplet mbefasi, sepse po mendoja ti parashikoja përgjigjet. Pse nuk është rruga e Arbrit që është bërë një mrekulli një nga këto të pesta? Rruga e Arbrit është padyshim një mrekulli, por korridori blu si në kilometra, si në kompleksitet do të jetë shumë më i madh se rruga e Arbrit. Pra, Ministri i Infrastrukturës i matë me kilometra, detyrimisht. Do më thënë, ne nuk kemi shansë fare që astiri Shqiponja të futën dhe këto arritë dhe mba. Jo, Shqiponja do futët, sepse është nyja më e madhe infrastrukturore që ne kemi, por, për shkak të ndërtimit të bypassit Tiranës, i cili tashmë është në fazën finale të projektimit dhe të aprovimit të fondeve nga Berzhi, shumë shpejt, për 3-4 vite, nuk do jetë më e madhi as Shqiponja, sepse do jetë bypassi Tiranës, i cili do të ndërtohet në Kashar. Pse thash që, pse nuk e vendosa rrugën e Arbit, ndoshta edhe për shkak se rruga e Arbit është në përfundim. Ndërkohë që quajnë të mbaruar. Gjithë ato që përfundojnë, i quajnë të mbaruara dhe tani e hedhim syt tek e ardhmja, dhe ndërkohë korridori blu ka edhe një veçanti tjetër. E para punës do të ndërlidh Shqipërinë nga ana rrugore me dy shtete fqinje, siç është Malizi dhe Greqia. Dhe e dyta e punës, korridori blu nis në Murishan dhe përfundon në Gjirokastër, pra prek të gjithë ulësirën perëndimore edhe jugun e vendit. Kështu që detyrimisht është më e madhe se vepra e rrugës të Arbrit ndaj ja zuri vendit. Më jep një gjashti që të fus rrugën e Arbrit dhe më atras më çfarë. O jam i sigurt që bashkëpunimin ton për shembull fjala vjen ajo që kemi bërë në Beauville bashk. Unë them që patjetër do hyn historinë të paktën të qytetit. Hera parë që fal investimit të Ministrisë Tiranës i vjen një linjë e dedikuar, e pa çpushme, e pa penetrushme, e pa cënushme, si linja e vjetër që ishte bërë si kullusa makarona, që sjell ujë të dedikuar nga Bovilla në impiant. Pastaj bashkë me ju unë na u mundsua një kredi që të dyfishoj impianti dhe pastaj bashkë prapë me Akumin ne prapë implementojmë projektin tani të rrjetit kapilar, kështu që sigurt që për historinë e qytetit ky bashkëpunim ka qenë diçka që sot e ka Tiranën në 70% ujë 24 orë, edhe besoj deri në fund të mandatit tret të qeverisë Rama do jetë një kapitull i mbyllur gjithë kjo çështje. Kështu që ja ta dhash një 6 për të japësh një 7. Çfarë tjetër do bëjmë Beauville? Po qëndroj tek Beauvilla për 7. Ah, në Beauville, edhe aty do bëjmë diçka me fotovoltaike. Do jetë hera parë në Europë, besoj, që ne do të bëjmë një impiant prodhimi të energjisë me panele pluskuse. Pra në vend që të shpronsojmë, është më kollaj ta bësh këtë në toka djerë ose në toka të papunuara, është më vështirë të shpronsosh në Tiranë ku metër katror ka shkuar fiu. Dhe nuk duhet të shpronsojmë për energjinë diellore, pasi sipas ligjit energjia diellore mund të ndërtohet vetëm në tokat e kripës, të cilat nuk kanë bonitet. Super. Kështu që për të mos harxhuar asnjë tokë e cila ka bonitet dhe për të mos hequr asnjë pemë
të gjelbër në Tiran që ti ma ish mundi ke mbjell në këto vite, ne do të përdorim lishenin e Bovillës për të ndërtuar 60 megawatt. Që praktikisht furnizon Tiranën me energji pa nevoj. Sasi e jashtë zakonshme, sepse ne po e bëjmë këto ushtrim, tani që po flasim, do të bëjmë me keshin. Do të ndërtojmë në një nga hidrocentralet e Kaskadës, Drinit, por një 2 megash vetëm për të pilotuar dhe për të parë se si do funksionon, ndërkohë që është bërë edhe në hidrocentralin e Moglicës nga kompania norvegjese Statkraft, por ne do të ndërtojmë pra Bashkia e Tiranës dhe Ministria e Infrastrukturës dhe Energjisë me mbështetje të fondit Abu Dhabit, pra të Masdarit, ne do të ndërtojmë një impiant prej 60 megawatt në lishenin e Bovillës, i cili furnizon Tiranën me ujë, por do ta furnizojë edhe me energji. Super, me Zipres. Edhe ti ke dy dvegjël në shtëpi, nëse nuk është sekret, më vjen ti quhen dy arushat. Kështu që dy arushat, ku shohin mami një ditë në bërë pastruse, një ditë në betonierë, një ditë në tunel, një ditë në ur, thonë që du të bëjmë si ty kur tritëm, apo goca do të bëhet balerin dhe djali me IT, me ato agjegjet e veta me kompjuter, apo janë fascinuar që nga kjo puna e infrastrukturës, ju kanë gjithë në një qikë? Që të dy janë shumë krenarë për çfarë unë bëj, edhe janë edhe shumë të informuar për çfarë unë bëj, pavarësisht se unë mundohem të mbaj largë. Por kalamaj tuaj që në tërë ditë në televizor? Po, mundohem të mbaj largë. Kalamaj tonë janë dhe me një klasë, dhe ju themi edhe një sekret. Janë dhe me një klasë, po vajza e Gertës ka fatin që s'kam bjemri në Gertës. Kështu që kur duan informacionen në klasë nga qeveria, vajza e Gertës bënë sigur s'ka lidhje. Dhe ndërkohë, djali im... Që janë këto vaksina, ku di unë ku bërë? Pikërisht, djali im thotë pëse të gjithë vinë të kundë dhe më pysin dhe nuk pysin Altean. Dhe unë i them, spionoj Altean. Dhe thë, për shembull, nëse do hape shkolla, apo nuk do hape shkolla. Dhe vinë të në shtëpi dhe më thoshtë, u që mund të vinë gjithë të kundë. Dhe më pyesin, do hapet shkolla dhe i tash... Që ai duhet të koopton të Altean... Pra që Altea të marri një përgjësi publike dhe të qaroj klasën nëse do hapet apo jo shkolla. Me gjithë të fëmijët e mi, edhe të Gertës, ne besoj që mundohem e t'i mbajmë larg nga përgjësish nga televizionet, nga informacionis, gjithmonë më shumë i palfiltruar, edhe që vjen nga media sociale. Me gjithë të, ata janë fëmijë që informohen, sepse janë qëtë, tani janë një mosh, njëri pra i madhi djalim është mosh të adoleshencës, ndërkohë që Belen është akoma e vogël, por me gjitha të kush ka një vla apo një motër të madhe, i mëson mirë ato që s'duhet bërë. Gjithmonë kështu. Ata janë krenarë për punën që unë bëj, janë të shqetësuar shpesh herë kur mua më duhet dalë me statës nga shpia, edhe t'ike në një kantier, apo t'ike diku ku kemi një situatë për t'u managjuar, por tashmë janë mësuar, dhe kur ndonjëherë kthehem në shtëpi në orën 9, gjithmonë ose shohin orën, ose më pyesin, ç'a ka pse erdhe shpejt, kështu që, si që tha dhe Gerta, tashmë është anomali, si edhe normale. Është çudi që t'kthehemi herët në shtëpi. Me gjitha të, besoj që fëmijët reflektojnë prindrit e tyre në çdo rast. Dhe jam shumë e sigurt që edhe ata do duan të bëjnë diçka të ngjashme me punën që unë bëj, por secili me talentin dhe me dëshirën që ka, dhe unë nuk do të influencoj kush që ata të bëjnë ndryshe. Kam dhe një pyetje të fundit për ty. Ka shumë kolegë që unë i kam njohur, nëse mund t'i quaj ditët tona të mirë, në sensin që ne kemi qenë qeveri dhe ti takon dhe vajza talentuar që janë afruar këtij projekti. Po unë ty të kam njohur ditët tona të vështira. Edhe gjithmonë ju them njerëzve që s'kan njohur humbje, pra që janë bashkuar me ne si skuadër fituese, që them që humbja të mëson gjëra. Pra ti zbulon edhe për veten dhe për shoqërinë nga humbja. Ne jemi takuar në vitet vështira, mbaj mend Bashkitë Tiranës në vitin 2011, ajo që nisi si fitoria jon me 10 vota, para pak ditësh po flisja me ambasadorin Arvizu, i cili po më thoshte qartazi duket që kjo fitore është më shumë se 10 vota, kjo që po vjen. Kështu që nuk e di anëzorën e i sekretu. Por, që mëson njeriu kur humbet? Nga ato ditët e vështira, kur më kujtohet shodhe Fatmirë, këtu kemi protestonim, haputit ose largohu, ose si u transformuan ato 10 vota me vendime gjykatash. Po për te i gjërave teknike, që mëson robi nga ditët e vështira, nga humbja? 2011 nuk kishte shumë për të mësuar, përveç faktit që ti duhet haruash votën tënde.
sepse nuk ishte një humbje që erdhi për shkak gabimit ton. Ishte një vjedhje flagrante live. E pam në televizor se si kutitë e shqyra videshin dhe se si në KQZ dilin më shumë vota se votues. Futej dora dhe mbaj mend përfaqësuesit legal Partisë Socialiste, të cilët tregonin dhe thonin shikoj si është kutia, është jashtë çdo parametri sigurie. Kështu që nga 2011-a për të drejtën i vetmi mësim që doli ishte se si ne truajmë votën. Megjithatë, me që u referove Fatmirit, unë e them gjithmonë që unë Partinë Socialiste kam shkuar për herëpar në 2006-ën, para fushatës vitit 2007. Dhe unë kam mësuar çdo gjë se si funksionon partia dhe të gjithë procedurat që duhen ndjekur, si për zgjedhje dhe si për të gjitha organet drejtuese të partisë nga Fatmiri. Dhe ka qenë shkolla më e vyer që kam bërë dhe padyshim ka qenë eksperjenca më e rëndësishme që kam marrë. Dhe do t'i referohesh atë 2009-s. Më shumë se 2011-s, se 2011-a ishte një vjedhje flagrante. Dhe në 2011-ën me udhëzim që kishim nga Fatmiri dhe nga Gramozi, kemi ruajtur çdo proces verbal, diçka që kishim mësuar nga 2009-ta. Ne mësuam në 2009-ën që të gjithë materialet zgjedhore, pas përfundimit numrimit, duheshin ruajtur, pasi në rast të kundërt, me zhdukjen e tyre, abuzimi ishte i jashtëzakonshëm, dhe ne na është dashur 2 vite, në të cilat kemi protestuar, pikërisht me atë sloganin e famshëm hap kutit ose largohu, dhe pavarësisht se u goditëm shumë padrejtisht në 2009-ën, kapitali politik që u krijua nga viti 2009 deri në vitin 2013 përmes protestave, por protesta popullore, ne nuk kemi sjell ndonjëherë njerëz me autobus nga rrethët. As nuk e kishim mundësinë, sepse partia jonë nuk ishte asnjë qendarke dhe në atë kohë nuk na mbështeste askush nga biznesmenat apo etjerë, dhe ka qenë një forcë vullnetare dhe njerëzit vinin vetë, protestonin vetë dhe të kujtohet një moment që nuk instalorim dot asfonin. Më kujtohet një moment në mbylljen e fushatës të 2009-ës. Dhe kemi qënë që të tre. Ne të dy kishim për detyrë që të ngrinim të gjithë skenën, skenën dhe të gjithë situatën për dhe skenës për mbylljen e fushatës 2009. Ndërkohë që kryeministri në atë kohë, dhe më thënë kryetari në atë kohë, ishte vazhdon të turin dhe nata para Tiranës ishte Elbasani dhe ne të dy na u dha detyra që të qëndronim bulevard për të bërë gjithçka. Jemi përleshur 48 orë dhe kërkuam ndihmën e Fatmirit. Për të futë bokset e fonis. Sot duket prapë e kaluar. Bokset ishin gjëja e fundit, por kërkuam një herë ndihmën e Fatmirit, i cili erdhi aty dhe me deputetët e tjerë, me Besnik Barën, me Vasilika Hysin, dhe u përleshëm me policinë që nuk na lejonin që të vendosnim fonin në të gjithë gjatësinë e bulevardit. Më pas, ne të dy bëm një plan pune, se si kur të arrin të kamioni, tek ura e lanës, të gjithë qunat tanë që në mbështesnin, do largonin betonat që në kështë vëm policia dhe do fusnim kamionin. Dhe pësta historia është në YouTube sot e kësaj dite me ato filmat e Hollywoodit me lidhje posh makinës e tjere. Jo nga ne, nga policët e Saliut në ato. Po, nga policët e Saliut, sigurisht, dhe ne ngritëm edhe skenën, si që ngritëm edhe më pas një qytet të vogël, qytetin që ndryshoj, si pas mendimi tim, një herë e mirë konceptin e të bërit politik, dhe ndryshoj një herë e mirë skenën politike dhe i tregoj të gjithëve se çfarë force është Partia Socialiste, që ishte greva e Uris, ku ti dhe Fatmiri keni qënë atërë dy nga pjesëmarrësit, por unë do thoja Fatmiri për shkak të gjithë organizimit që mori për sipër, dhe ti për shkak se ishe ndoshta një nga më të rritë aty brënda dhe jepje energji dhe jepje kurajo. Baja me gajret, se thonë. Dhe unë për shkak të administrimit dhe të rolit të shtrigës që kam pasur gjithmonë, se duhet bëja kontrolin që gjithë shka të shkonte në perfekcion. Nuk kemi besuar në atë kohë që do kishim atë mbështetje që patëm nga të gjithë,
Mbaj mend që ato mbasdite kur mblidheshin i gjithë qytetit Tiranës apo vinin edhe nga qytete të tjera jashtë nga tenda ku ju rezistonet për t'ju mbështetur, kanë qenë momente jashtëzakonisht emocionuese. Dhe unë kam qarë, me qënë se pyte Gertën kur ke qarë, dhe Gerta u tregua e fort dhe nuk tregoj kur qanë. O, ty t'kam pa unë, kështë përmesur. Ti t'ke parë, unë qaj, unë sa e fort duke, unë qaj shpesh dhe nuk e fshekte. Unë kam qarë kur Fatmiri mbajti fjallën mbas mitingut për të thënë që 200 antarë Partisë Socialiste, deputetet e mbështetjes kishin vendosur që të nisni një grevë urie, unë kam qarë aty, por kam qarë edhe kur kemi dalë nga greva urisë pas vizitës Edi Ramës në Bruxelles. Kështu që kam qarë shumë në historinë time politike në Partinë Socialiste, por kam plot gjërat bukra për të kujtuar, e kam plot gjërat mira për të ndarë me ju, me cilën e kam ndarë këtë rrugëtim, dhe që nuk jam bërë asë një ditë pishman, për këto rrugë që kam zgjedhur, që nga njerë nuk është asë zgjedhje ime, po është zgjedhje gjithë shokëve. Yeah. Dhe shpresoj që besimin edhe mbështetjen që kam marrë nga gjithë ju, ta kem merituar. Absolutisht, dhe me që e përmend Fatmirin, do t'i kaloj mikrofonin